Komandanti i ushtrisë egjiptiane Marshalli Abdul Fatah al-Sisi ka njoftuar se do t'i abdorheqë nga ky post në mënyrë që të garojë për presidencën. Marshalli al-Sisi, i cili çoi në rrëzimin e presidentit Muhammad Morsi në Korrik pas protestave masive të opozitës, bëri kështu njoftimin e shumë pritur në një fjalim televiziv. Korrespondentët e mediave ndërkombëtare deklarojnë se ka gjasa që ai të fitojë zgjedhjet për shkak të popularitetit dhe mungesës së rivalëve serioz. Më herët gjatë muajit komandanti u citua nga media të thotë se nuk mund t'i kthejë shpinën thirrjeve të shumicës së egjiptianëve që kërkonin kandidimin e tij për president. Disa dhjetra mijëra mbështetës, të cilët e shohin ushtarakun si personin e durur për të stabilizuar Egjiptin, kanë mbushur rrugët për të kërkuar atij pjesëmarrje në garë, ndërsa kundërshtarët politike konsiderojnë atë përgjegjës për atë që grupet e të drejtave të njeriut cilësojnë si abuzime masive dhe druajnë se ai synon të rikthehet autoritarizmit 3 vjet pas rrëzimit të Hosni Mubarak. Procesi i emërimit për garën presidenciale pritet të shpallet të dielën dhe më pas nuk mund të bëhet më asnjë ndryshim.